Televizionit shqiptar, emisionet dedikuar festivalit të 64. Kështu që mundësia do t'jetë shumë e madhe për publikun, që në moment që do i shikojnë në sken artistët e tyre, me materialet e tyre, do t'jetë familiarizuar kohë më parë, dhe kjo është një gjë shumë e mirë dhe shton emocionet dhe më shumë. Do thoni ju, na përmendë emra lart e poshtë për zive të rinjt, me të bigët, me të famshmit, pa famshmit, po lista e plot cila është? Lista e plot është Tufarm, Alice, Exom Pireci, Endrit Kaçaçi, Engjin Asufi, Eran Sojli, Erik Loshi, Evi Reçi, Fifi dhe Tiri Gjoçi, Frenci, Gerta Mamutaj, Giti, Gresa Gjocera dhe Bledi Kaso, Iris Neziri, Kamela Islamaj, do t'jetë Kimi, do jetë Kleansa Susaj, Lorenza Srama, Luna Qaosholli, Malvina Likaj, Rezarta Smaja, Rigersa Loka, Sara Kapo, Savjana Vjerdha, Sheila, Siana Haxhinikaj. Do t'jetë Threx, do t'jetë dhe Vedat Ademi. Kështu që për momentin, sa të kemi lajme të tjera, kjo ishte lista e konkurentëve të Fest 64 në Radio Televizionin Shqiptar. Me këmbë të mbar, fitoft më i miri, më e mira, ose në duet, dhe për në Eurovision do t'jetë një garë e jashtëzakonshme me zi po presim, sidomos momenti i votave dhe gjithë shka tjetër. Në një video tjetër do ju tregoj se si votohet për këtë festival. Miru pafshim!